Kryeministri Edi Rama ka pritur efektiven e policisë Inanuka, e cila u dëmtuar në duar gjatë protestës së banorëve të Astirit për para parlamentit në 22 nëntor. Efektive i tregoi kryeministri detaje nga ndërhyrja e specializuar në Turqi. E kanë marrë kockën, e kanë marrë këtu lëkurën që vjen ndjeshmëria, e kanë marrë nga pjesa e kampës, indet edhe venat edhe çfarë tjetër duhet ishte lidhur, i kanë marrë këtu pjesa e parakrahas sepse është më afërt, më ngjashme krahut, domethënë me pjesën e gishtave. Sa kohë do dojtë ashtë të rehabilitohet? Brënda 6 muajve, sa do kesh në djeshmërin e gishtit, djeshmëria e gishtit që është bërë implanti, kurse për këtë tjera, për këtë javë do kem eqe në penjave, sa është komplet është deri lartë, do më thëmë, me i qepur, edhe pasat do merë vetëm me fizioterapi që të rikthejnë gishta, se unë pëthuj që si kisha të televizor fare, fillova atje që më qonë mjekët të fizioterapisti që fillova të luaj parë. Edhe vetëm me fizioterapi, derisa të merret komplet funksioni i dorës, se ka humbur pak a shumë, nuk është çipër që funksionon. Kryeministri i premtoi se me vendim qeverie do të marrë një shpërblim financiar. Jemi shumë krenar për ty. Unë fola edhe me ministrin, do bëjmë dhe një vendim qeverie për të dhe një mbështetje financiare, po edhe morale, që të kesh ndjesin e plot solidaritetit tonë, po edhe mundësin që të rekuperohesh qetësisht, pastaj pa tjetër të reintegrohesh. Ministri i Brendshëm Sander Leshi i premtoi ngritjen e detyrë. E ka provuar vetë që mund të përballojë sfidë pak më lartë. Kjo është pak a shumë ideja e edhe vetë drejtuesit policisë. Faleminderit.